si shthon djetarët, taun amuas. Taun në gjuhën arabe i thonë smundjes e cila përhapet shumë, apo epidemi, apo mortaj, smundje vdekje prurse e cila shumë përhapet, dhe vdesin të me qindra ose mira njerës. Thot Peygamberi a.s. në hadithin e Auf ibn Malikut radiallahu anhu, hadithi njohur në lidhje me shenjat e kiametit, ku i thot Peygamberi a.s. Auf ibn Malikut, i thot u'dud sitan bejne edhe isa, njehi gjasht gjera para kiametit. Njera prej tyre e përmendëm më herët në hadith ishte vdekja Peygamberit a.s. Dhe njera prej këtyre gjashtave e cilat na intereson tash pra është thumë me utanje hudufikum ke kuasil ganem, pastaj thot një mortaj e cila do të marë prej juve, do të vdes prej juve, do të vras prej juve, ashtu siç i vret pra epidemia dhent. Thot ibn Hajeri rahimahullah, kjo shenjë, djetarët kanë thënë se kjo shenjë ka dalë. Kjo shenjë pra, shenja e mortajës e cila e ka bërë që të vdesin shumë musliman, ka dalë, thot, në mortajën e Amuasit. Amuasit cili është një vend në afërsi të Jerusalemit, gjithësisht në Sham. Thot ibn Hajeri, kjo ka ndodhë në khilafetin e Omer ibn al-Khattabit radiallahu anhu, pasi që është shliruar Bejtul Maqdes apo Jerusalemi. Dhe kjo, si shton djetarët, ka ndodhë në vitin 18 si pas hijretit. Dhe ka filluar në Amuas, pastaj është përhapur në krejt Shamin. Dhe thonë djetarët, shumë prej sahabëve kanë vdekur në këtë rast, ndërsa numri i përgjithshëm i viktimave ka qenë 25.000 njerës. Ndërsa prej sahabëve më të njohur të cilët kanë vdekur në këtë rast është Ebu Ubejde ibn al-Jarrah. Dhe është interesant tregimi e Ebu Ubejdes në këtë rast. Omer ibn al-Khattabi, kur dëgjon se ka dal një mortaj, pra ka filluar të përhapet në Sham, i kujtohet kjo hadith i Peygamberit a.s. se do t'jetë fatale për muslimanët, do të vdesin shumë prej muslimanëve. Atëherë dërgon një letër tek Ebu Ubejdja radiallahu anhu dhe i thot, eja se më duhesh pak. Ka deshti ta shpëtoj Ebu Ubejden radiallahu anhu, sepse ka qenë prej sahave të njohur. Mirë po nuk i ka thonë se çka është shkaku i vërtet, sepse e ka ditë se nuk dhe të pranoj. Mirë po i thot eja, kur të tari letra më njëherë eja në Medine, sepse nduhësh. Mirë po Ebu Ubejdja e vëren, e heton se çka është shkaku, dhe ja këthen me letër i thot, ja mirë në minin, pasi që nuk ma tregove shkakun, une e kuptova se dëshiron që të më shpëtosh prej mërtajës. Mirë po thot, nuk më takon mu si udheqës i muslimanve të iki prej fatkeqësivës, prej të fatkeqësisë që i ka goditur muslimanët. Andaj nëse është e nevojshme të vdes, do të vdes ashtu si që vdesin muslimanët e tjerë. Dhe kështu ndodh, radiallahu anhu, vdes për shkak të mërtajës.